Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Si kudo tjetër në qytetin e Durrësit, edhe në zonën periferike të Ishkënetës, festa tradicionale natës së ndërrimit të viteve është përcjell me gëzim. Dollitë e para janë ngritur me shpresën se viti i ri 2015 do të cilë më shumë të ardhurat dhe punësim. Megjithatë, një mini sondazh i realizuar nga televizioni Adrianet ka nxjerrë në pa faktin se tryeza festive ka qenë disi më e varfër në krahasim me vitet e shkuara, pasojë direkte kjo e krizës së thellë ekonomike që po kalon vendin. Banorët e Ishkënetës së Durrësit e kanë festuar vitin e ri 2015 duke patur përpara një tryezë më të varfër se sa ajo e viteve të shkuara. Mjafton të pyesësh disa kalimtar të rastësishëm të njërës prej rrugëve kryesore të zonës informale për të kuptuar se problemi kryesor me të cilën janë përballur këta banor gjatë vitit të shkuar ka qenë ai ekonomik. Këtu në Kletë, këj vitëri ka kalu mirë, po shteti nuk është në rregull. Me drita, populli s'ka lek me pague. Edhe, si të thëmë... Po tryeza e vitëri ka qenë më e varfër se vitët e kaluara? Normal, këj vitëri ka qenë shumë i dobtë. Më ngonë të gjeli detit? Mu, gjeli detit, masat i merë populli, se sa do këdo atë vitëri kemi ne. Po ju zotëri, që mund da thoni? Po, tashë me thonë drejten, këj vitri ishte i qik me fukaralik, jo si vitet tjera, pa punësia bat vetën, po shpresojmë 2015, mos po vjen një vit majnë sukses shumë majnë mirë. Ekonomike ka galu shumë dopë, se disa kanë pasë, se disa s'kanë pasë, kuptan, edhe... Ska se kanë kalu edhe shumë, vitin që kalu e kanë plasë më shumë fishek zjarë, edhe si jetë s'ka pasë edhe shumë, përminimin tam jo edhe shmirë. Situata ekonomike, si ka qenë? Tryezët kanë qenë më të varfëra në krahasim me vitin më parë? Më të varfëra kanë qenë, po. Pse? Pse ka rënë ekonomia. Dhe ekonomia shqiptare ka rënë shumë që në vitin e kaluar. Si vitin e ri, në fakt mire kalu, me gjithë se ishë pak ftoft, po. Në kalun kësta, nuk ka nej krizë shumë këtu se këtu edhe borë, nuk ka mojtë, po mirë këse, vizri mirë kaluën. Nuk ka pas nej aksident, as nej zonë mirë kaluën, unë për hesapin temë s'kam nej vretje për këtë kohë. Ishkëneta numëron vetëm në pjesën qëndrore të saj, e cila gjendet brenda vijës së verdhë të qytetit të Durrësit, afro 50.000 banorë. Shumica e tyre kanë probleme me integrimin dhe punësimin. Ndaj të ardhurat kryesore për ekonomin e këtyre familjeve burojnë nga emigracioni. Aktiviteti sportiv veç të mirave të pafundme që të falë të mban një kohësisht edhe largveseve. Në këtë kuadër është e rëndësishme që se cili nga ne edhe në mënyra materiale të merret me ndonjë sport për t'u larguar jetës sedentare. Kronika në Vim na një me një grup fëmijësh nga Durrësi që në këtë ditë pushimi kanë zgjedhur taekwondon si sportin e tyre të preferuar. Pas shembjes së komunizmit, në Shqipëri nisi riaktivizimi i atyre sporteve që ishin të ndaluara, pasi regjimi nuk i lejonte në publik. Por, bashkë me sportet në të cilat vendyn gëzonte traditë të madhe sportive, si kurse ndodhi me boksin, në Shqipëri nisën të aplikoheshin edhe artet marciale, si taekwondo e të tjerë sporte këto me origjin nga lindje e largët. Si pas trajnerve, nuk bëhet fjalë për një sport të dhunshëm, por për një sport që të zhvillon jo vetë muskujt, por edhe durimin dhe inteligencen. Kur ka nisur të aplikohet në Durrës sporti taekwondos? Taekwondo është përrapur në Durrës dikur vitit 95-96. Në tërsi dhe në Shqipëri, më dhe në pas viteve 90 gjithmonë. A është taekwondo një sport i rrezikshëm për fëmijë? Jo, jo, absolutisht. Është gjithçka varet nga profesori i ti se si e percepton tek sportisti. Nëse profesori i ti është i dhunshëm, okay, edhe sportisti i do bëjnë dhunshëm. Po jo, nuk është, absolutisht. Është më shumë sport inteligjence. Çfarë do bish sjell në intelekt, por edhe tek aftësitë trupore sporti taekwondo? Atëre. Aftësi fizike njërë nuk e diskutojmë, shpejtësi, shkallësi, zhdëvjotësi dhe elasticitet.
e para. Pastaj janë dhe psikologjikët. Okej, sportisti nuk ta përdori asnjëherë sportin e taekwondos vetëm në rast vetëmbrojtje, në asnjë mënyrë tjetër. Përveç se në konkurim, në eveniment. Kjo është, domethënë gjithçka që ai ditë mund të shpalosë në tapet. Jo në rrugë. Në rrugë është vetëm vetëmbrojtje. Në krahasim me sportet e tjera të rënda të tipit boks, sambo, judo e të tjerë, si do ta klasifikoni taekwondon? Jo, shiko, boksi është sport, domethënë sport shumë i dhunshëm se taekwondoja, po ta kapin në rang në tërësi, jo thjesht domethënë si sport. Pastaj taekwondo, sambo, judo, okay, janë parafisht janë të njëjta, okay, se gjithë janë arte marciale, kështu që hyn tek arte marciale, po që nuk asnjëra nuk ka rrezikshmëri. Varet nga personi që praktikon. Taekwondo është njëri prej atyre sporteve të cilat mbërritën në Shqipëri pas vitit 1995, duke sjellë kështu në vendin tonë një sport që origjinën e ka në Korenë e Jugut, por që tashmë është i famshëm në të gjithë botën. Diedhi ka nisur të ngrohtë këtë fundjavë thuajse me intensitetin e një dite pranvere, ndërsa këtë vizitor të ardhur nga qytetet të tjera, madje edhe turistët e huaj, nuk e kanë humbur mundësinë për të shëtitur buzdetit në fundjavën e parë të këtij viti. Të ndjekim materialin e përgatitur me këtë rast. E shtuna e parë e vitit 2015 ka hyrë me temperatura thuajse pranverore, të cilat pas disa ditë ngricash të forta, kanë rikthyer gjallërinë e kalimtarëve në qytetin e Durrësit. Zona bregdetare e qytetit ka shërbyer kësaj here si një shëtitore ku frekuentimi i banorëve të qytetit, por edhe i turistëve të huaj, ka qenë i kënaqshëm. Me temperatura që në mesditë arritën vlerën e 8 deri në 9 gradëve Celsius, duket të paktën për fundjavën i harruam ngricat. Kjo është mrekullueshme. Edhe Durrës është i bekuar nga pandemia. Që të mos e bëjmë i gjiro? Bile datat 1-2 ka zbarkuar Tirana këtu, është mrekulli. Dhe të ndrejten këtu në Durrës 1-2 dit ishim pak sa të ftohta. Mund të thosh që të frikshme për ne për mos dalë, po këto ditë e tjera ne kemi dalë regullisht. Është mrekulli e vërtet Durrësi. E il mare molto bello, anche la spiaggia. Këtu është vërtet shumë bukur, dielli ngrohtë, ajri i pastër. Shpresojmë që Shqipëria të zhvillohet akoma më shumë. Pasi ka të gjitha mundësitë, edhe njerëzit janë shumë miqësorë dhe të dashur. Bellissimo in Albania. Speriamo che migliori col tempo. Këtu në Shqipëri, veçanërisht në Durrës, ka shumë ditë pazakonta. Për vit të ri dëgjova urime nga njerëz të thjeshtë dhe politikan. Zoti e bekoft Shqipërinë. Zoti e ka bekuar. Njeriu mos i vej kazm. Pas qëtitores bregdetare Taulantia, zona e plazhit tradicional të Gjirit të Durrësit është ndërruar prej vitesh në një hapësirë të preferueshme për kalimtarët në kërkim të qetësisë dhe të ajrit të pastër. Por kush mendon se bashkë me fundjavën ka mbërritur edhe moti ngrot gabohet? Duke nisur nga e hëna, temperaturat në Durrës do të pësojnë përsëri ulje të ndjeshme, pasoj kjo e erërave të ftohta që do të fryn nga verilindja e kontinentit tonë. Këto të fundit do të zhvendosin përfundimisht temperaturat mbi mesatare në muajt janar që përjetuam në fundjavë. Një fundjavë me temperatura mbi mesatare për muajin janar, por asgjë më shumë se kaq. Pasi duke nisur nga dita e hënë, Durrësi dhe Shqipëria do të përfshihen përsëri nga një val e ngricash. Sinoptikanët thonë se është merite anticiklonit të Azoreve, ky mot relativisht i ngrohtë në fundjavë, por me të mbaruar efekti i tij, vendi ynë do të jetë përsëri në morsën e të ftohtit. Nga e hëna nuk përjashtohet madje as dëbora në zonat kodrinore. Mësohet se krejt mesdheu do të përfshihet nga temperatura, të cilat do të arrijnë kuota në vlera negative, duke sjellë kështu ngrica edhe në vendin tonë. Mësohet se vetëm gjatë mesit të javës së ardhshme, temperatura do të arrijnë në vlerat normale për muajin janar.
Drejtuesja e Departamentit të Energjisë dhe Burimeve Natyrore në Partinë Demokratike, Zana Guxholli, ka denoncuar sot mungesën masive të energjisë elektrike dhe bllokimin e mjaft komunave në të gjithë vendin. Në një deklaratë për mediat nga Selia Blu, Guxholli tha se Shqipëria dhe shqiptarët i kaluan festat e fundvitit në errësirë. Bashki, komuna dhe fshatra të tëra në të ftohtit e dhjetorit nuk patën energji për të ndriçuar, e jo më për të përgatitur, gatuar dhe festuar këtë vit të ri, tha Guxholli. Rreth 76% e familjeve shqiptare do të paguajnë energjinë 24% më shtrenjtë nga data 1 janar. Kështu ka deklaruar sot drejtuesja e Departamentit të Energjisë dhe Burimeve Natyrore në Partinë Demokratike, Zana Guxholli. Shqipëria dhe shqiptarët kaluan festat e fundvitit në errësirë dhe ndërprerje disa ditore dhe shumë orshe, tha më tej Guxholli. Bashki, komuna e fshatra të tëra në të ftohtit e dhjetorit nuk patën energji për të ndriçuar, e jo më për të përgatitur, gatuar e festuar këtë vit të ri. 147 komuna dhe 15 bashki kanë patur ndërprerje në datën 31 dhjetor dhe 1 janar. Ndërsa borxhi rritet në masë të madhe, edhe për energjinë, kjo e fundit bëhet si një mall i rrallë luksi që jo vetëm nuk përballohet nga xhepat e shqiptarëve, por dhe nuk mund ta ketë kushdo e kurdo. Keq menaxhimi i sistemit ka larguar nga puna elektricistë dhe specialistët e zonave, duke zëvendësuar ata me militant partie të qytetit. Askush nuk ju del dot për zot defekteve në përfshatra e komuna, ka theksuar drejtuesja e Departamentit të Energjisë dhe Burimeve Natyrore në Partinë Demokratike. Guxholli ka vazhduar duke theksuar se ironia e fatit të përcaktuar nga qeveria bën që edhe kur prodhohet energjia të sundohet errësira. Qeveria që rrit taksat, ul rrogat, ul investimet, nuk ofron mundësi punësimi, por burgimi duhet të garantoj furnizimin me energji për të gjithë dhe të mbroj konsumatorin nga varfëria, ka vijuar Guxholli në deklaratën e saj nga Selia Blu. Ajo ka mbyllur deklaratën e saj duke thënë se shqiptarët din të bëjnë hesapin dhe do të ndalin vrapin e çmendur të errësirës së kësaj qeverie. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Traketi Norman Atlantic është ankoruar në portin e Brindisit dhe prokuroria e Barit ka arritur të nxjerrë kutinë e zezë, e cila do të ndihmojë në zbardhjen e asaj që ndodhi mëngjesin e 28 dhjetorit. Deri më tani, pas raportimit të dhënave edhe me autoritetet greke, prokuroria e Barit mendon se numri të zhdukurve nuk është më shumë se 15, ndonse pritet edhe kontrolli i mjediseve të brendshme të traketit për të saktë suar këtë numër. Ndërkohë numri personave të marrë nën hetim ka shkuar në 6. Shkon në 6 numri personave të marrë nën hetim dhe të akuzuar për zjarrin që ra pak ditë më parë në tragedin Norman Atlantic. Prokuroria e Barit i ka shtuar të tjerë persona listës së të hetuarve, duke përfshirë edhe përfaqësues të kompanisë greke të lundrimit, Anek Lines, e cila menaxhonte tragedin. Tragedi Norman Atlantic, i ndërtuar në kantierin detar Vicentini në Itali, lundroi për herë të parë në vitin 2009. Aktualisht, tragedi regjistruar në Itali është pronë e kompanisë italiane Visemar di Navigazione dhe i dhënë me qira për ta punuar kompanisë greke të lundrimit Anek Lines. Tragedi Norman Atlantic zakonisht lundronte në itinerarin Ancona, Igumenic, Korfuz, Patras. Hetimet e para të prokurorisë së Barit kanë treguar se kontrolli rutinë i ushtruar nga autoriteti portuali Patras më 19 dhjetor të vitit që sapo kaloi, identifikoi 6 shkelje të rënda në masat e sigurisë, siç ishin dritat e emergjencës, korridoret dhe dyert e veçanta në rast të zjarresh, numri pamjaftueshëm i varkave të shpëtimit e të tjerë. Njëkohësisht, tani që tragedia është ankoruar në Brindisi, prokuroria e Barit ka arritur të marrë në dorë edhe kutinë e zezë, nga e cila do të mësojë gjithçka që ka ndodhur në momentin e shpërthimit të zjarrit, rreth orës 6 të mëngjesit më 28 dhjetor, afro 44 milje në veri perëndim të Korfuzit. Për këtë arsye, krahas kapitenit të tragedit Argilio Giacomazzi dhe armatorit Carlo Vicentini, listës së të hetuarve janë shtuar edhe dy antarë të tjerë të ekipazhit, oficeri i parë Luigi Iovone dhe oficeri i dytë Francesco Romano. Njëkohësisht në hetim janë përfshirë edhe një shtetas tjetër italian që është përfaqësues i ligjor i kompanisë greke të lundrimit Anek Lines dhe shtetasi grek Pavlos Fantakis, përfaqësues i së njëjtës kompani. Në Brindisi, për arsye sigurie, ekipet e kërkimit ende nuk kanë hyrë të kontrollojnë mjediset e brendshme të tragedit, por sipas prokurorisë së Barit, nga raportimi i të dhënave, numri i të zhdukurve mund të jetë nga 10 deri në 15 e nuk përjashtohet fakti se ata mund të kenë mbetur brenda në traged.
Gjatë vitit që sapo mbyll numri I refugjatëve klandestin që kanë zbarkuar në Itali ishte rreth 150.000. Vetëm gjatë javës së fundit Marina Ushtarake italiane arriti të shpëtojë dy anije me refugjat sirian, të cilët ishin braktisur në det të hapur. Përballë këtij fluksi emigrantësh që duket se nuk ka të ndalur, Italia gjendet thuajse e vetme. Italia e vetme përballë fluksit gjithnjë në rritje të refugjatëve klandestin nga vendet e Afrikës Veriore dhe të Lindjes së Mesme. Pas shpëtimit të anijes së fundit, me afro 450 klandestin sirian në bord, e cila ishte braktisur nga ekipazhi në det të hapur, pasi kishte mbetur pa karburant, Ministria e Brendshme e Italisë ka publikuar të dhënat e vitit e kaluar, duke bërë të ditur se në Itali kanë hyrë mesatarisht 400 klandestin në ditë, duke përdorur varka, gomone, peshkarexha, deri dhe anije transporti mallrash. Refugjatët largohen nga vendet e tyre duke përdorur bregdetin e vendeve të linjes së mesme dhe të Afrikës Veriore, vende këto që janë përfshirë nga konfliktet dhe mungojnë strukturat shtetërore për të parandaluar trafikun e qenieve njerëzore. Refugjatët duan të shkojnë në Evropë, e porta e hyrjes është Italia. Dhe në realitet, pjesa dërmuese e tyre mbeten në Itali, pasi vendet e tjera të Bashkimit Evropian nuk I pranojnë. Për këtë arsye, Italia gjendet e vetme përballë këtij fenomeni që nuk ndalon e që shpesh është shoqëruar edhe me tragjedi. Mbi 3.000 refugjatë klandestin humbën jetën gjatë vitit 2014, duke tentuar të mbërrin në Evropë. Gjatë vitit 2013, në Itali, zbritën mbi 150.000 refugjatë klandestin, pjesa më e madhe të cilëve të shpëtuar në det nga Marina Ushtarake Italiane. Në atë vit, Italia shpenzoi 114 milion euro, vetëm për operacionet e kërkim shpëtimit për refugjatët. Viti 2014 ishte disi më ndryshe, pasi disa vendet të bashkimit evropian dërguan në detin mes dhe mjetet e tyre detare, për të ardhur në ndihmë Italisë në rast emergjencash. Por as kjo nuk ka sjell ndonjë përmirësim. Buxheti që kanë vënë në dispozicion të gjitha vendet e bashkimit evropian për të dërguar mjetet e tyre detare në ndihmë të Italisë është qesharak, vetëm 3 milion euro në muaj. Vetë Italia brenda një javë arriti të shpëtojë dy anije të braktisura nga ekipazhi, njëra me afro 800 sirian dhe kurd e tjetra me më shumë se 400 sirian. Italia është e vetme përballë këtij fluksi refugjatësh që pret vetëm përsëritjen e tragjedisë së rradhës. Indonezia vion kërkimet për avionin e zhdukur me 162 njerëz në bord. Deri tani janë zbuluar disa dhjetra trupa të pajetë, por ende nuk është gjetur trupi I avionit ku mendohet se ndodhen pjesa më e madhe udhëtarëve. Ekipet e kërkim shpëtimit kanë nisur të përdorin edhe robotë në New York për gjetjen e trupit të avionit. Ekipet e kërkim shpëtimit në detin e javës në Indonezi kanë gjetur dy objekte të mëdha që dyshohet se I përkasin trupit avionit të kompanisë Air Asia që u rrëzua fund vitin e kaluar. Zyrtarët indonezian kanë bërë të ditur se një robot që vepron në ujë dhe I komanduar në distancë po vjet në punë për të fotografuar objektet. Megjithatë, moti I keq dhe deti I rrëzuar vazhdojnë të pengojnë operacionet. Avioni me 162 persona në bord u zhduk nga radarët teksa fluturonte nga qyteti Surabayas në Indonezi për në Singapore. Port dielën e kaluar. Deri tani mbi 40 trupa janë rekuperuar, ndërkohë që nuk janë gjetur të mbjetuar. Skuadrat e kërkim shpëtimit mendojnë se shumica e trupave të pasagjerëve kanë mbetur të bllokuar në trupin e avionit I cili ende nuk është gjetur. Ndërkohë katër trupat e rekuperuar në det janë identifikuar, të gjithë trupat e pajet janë duke u dërguar në Surabaya, ku edhe është ngritur qendra e koordinimit të gjitha operacioneve. Autoritetet palestineze nuk kanë hequr dorë nga vendimi për të ratifikuar traktatin e Romës, duke bërë kështu pjesë e jurisdikcionit të gjykatës ndërkombëtare penale. Pasi Këshilli I Sigurimit I Kombeve të Bashkuara pengoi një iniciativë të palestinezëve për të njohur si shtet I pavarur, kundër përgjigja erdhi me firmën e presidentit Mahmud Abbas mbi traktatin e Romës, I cili I jep të drejtën gjykatës ndërkombëtare penale të hetojë liderët izraelit për krime kundër njerëzimit. Presidenti palestinez Mahmud Abbas ka vënë firmën mbi traktatin e Romës, duke e bërë vendin e tij pjesë të strukturave të gjykatës ndërkombëtare penale. Me këtë lëvizje, Palestina synon të përgjigjet Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, që e pengoi rezolutën e fundit, e cila duhet I kërkonte Izraelit largimin nga tokat e pushtuara dhe njohjen e shtetit të pavarur palestinez deri në fund të vitit 2017. Përmes shtrirjes së jurisdiksionit të gjykatës ndërkombëtare penale edhe në territoret palestineze, Qëllimi është që çdo veprim ushtarak I Izraelit do të bëhet objekt veprimi dhe hetimi për dyshime mbi kryerjen e krimeve kundër njerëzimit.
Në fakt, edhe vetë pushtimi është krim, e për këtë arsye, Izraeli ka nisur të kundërshtojë këtë hap të palestinezëve, duke i kërkuar vendeve perëndimore që të mos e pranojnë ratifikimin që Palestina i ka bërë traktatit të Romës, i cili është themeli i gjykatës ndërkombëtare penale. Nga ana tjetër, kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka deklaruar një ditë më parë se edhe vetë palestinezët do të dalin të humbur nga ky hap. Sipas Tel Avivit, autoriteti palestinez është sponsorizues i akteve terroriste që kryen lëvizja Hamas, të cilat janë krime kundër njerëzimit dhe liderët palestinez do duhet të gjykohen për këto krime. E me gjitha të, presidenti palestinez Mahmud Abbas nuk është tërhequr, ai e ka ratifikuar traktatin e Romës si një mënyrë për të shtuar vëmendjen e botës ndaj gjendjes në lindjen e mesme. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Ju falenderoj që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.